Jam shajnore të marru. Thuj të vërtetën ku ke qenë? Ku kam qenë? Ku ke qenë? Ku ku kam qenë? Ku ke qenë? Ku i jam shtëpi? Me ke qenë me këtë këtu. Me këtë këtu. Ku di ku Kur ti më del në dritare, unë bëj punët me frymëzimin tënd. Kur ti ke ti në dritare, e frymëzohet për surratin. Skara. Do me thënë, surrati jot me dashnore, ha? U zua jo mu, jo unë atë. Kur u bë fytyra jote me dashnore, mor, mor gjuq! Po është kushi numër një e Evropës. Çdo femër me kausha kullore, çdo mashkull nga i dashnore. Kështu kam ju. Kështu kam ju, kështu ka thonë. Mbylle! Të lexojmë letrën tani. O zemër! Kjo është femër. Sa shumë më dashuron dhe plot finesë. S'kam kohë, se kam qenë protestë. O diell që më ngroh që kur del dita. Ç'të bëj, mos kemi ndihmë drita. Mbylle po them! O Zot! Sa ma ule tensionin kur e mbuloje të dashurën me pallto leshi? Tensioni u ule kur me çmimet kesh. Po mbylle, do të të bëj, po mbylle! Fal, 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 nuk e bëj. Tër, tër, tër! Nuk e bëj më, jo. Mos, mos qaj se të vdiqem me duar, mbylle, mos qaj, mos qaj! Mos qaj më po them, po më dëgjon këtu mua! Po, po, po. po. Eja i dashur sa s'është vonë. S'kam se flas, nuk kam telefon. Unë të pash në plazh me roba banjo tanga. Ke veshur roba banjo tanga ti, ë? Ku vesh tanga, unë hiqet me tanga, unë hiqet tanga. Po pse thot kjo në letër që ti ke veshur roba banjo tanga? Ka dhe po dhe. Ke qitur dhe ato? Reba, reba. Kush gënjen ti apo ajo? Të kishte marrë trupi një kolor të bukur dhe ti më fluturoje si flutur. Po të si flutur, unë po të liqet. Po ti ke qenë dhe në plazh, por meni që s'ka fuqi, ma qa do të bëj. Po s'lava se e plazh, kur lava plazh. Kur të vish me mua gruaja, tash unë do të mbys. Jo, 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 jo. Do të mbys. Jo, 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 jo. Jo, për zotin unë do të mbys. Jo, për zotin unë do të mbys. Hapu. Unë do të mbys. Fal, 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 fal. Do të mbys. Nuk e bëj më. Jo! Ço, ço. Nuk e bëj më. Qafsha dorë, nuk e bëj më. Ishe e parë, s'kishe provuar si E ke dashuruar vërtet atë? Iq mare, iq! Si e ka emrin ajo? Kush? Ajo. Ku e di emrin unë? Po si s'ia di emrin ti? Ose ti emrin të bi emrin ti. Si e ka? Deda. Deda? E. Mos është ajo gruaja që Jo, dua jo, ti jo, atë jo, Dedën? jo, jo, jo. Në borë. E ka komshi. Komshi e ka? Medi. Po pse më tradhove? Po që, po që, po te më do një tona që Po mi, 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 çka ke bërë ti me atë? Asgjë, s'ka bë. Po po ma thuj mua çka ke bërë ti me Asgjë, atë? asgjë. Po mi pa ashtu, a? Ja, ke bërë? iq mare. Vërtet Ajo e ke? po ai ishte maluqe, me u pate. Ishte maluqe ishte? Ai. Po me mua më ndoti? Po si dubi? Që do të Po pse ta gjitha letrën unë me dashnore Po ty? kote, po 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 një me po këto. Po pse më kështu bëni ju burrat budalli? Po gjithë kështu bën. O Medi, më do mua. Do shumë. Ajo është e maluqe me E më gjithë të e gjithë e di që është e maluqe. Pa i titare, në pa i titare. E di se ti ke frikë këto shumë. Po pse më drove ti, o Medi? Po thosh të ndra dhe herë, gjithë për e dredhi më, politikane gjithë, thosh të ndra të provoj herë, s'kishe provoj si e kështu, e për e dredhi. Po është turp, o Medi. E marrë me kuptova, pa i më dhe shumë, kuptova unë, Do ma thuash tani. pa i titare më tërë. Po po ta E, e, Në gjë, ata morë për pushtijet, ne bëjmë seks bëm, ne bëm pushtijet, si amadhe, si speciale, ta morë, apo jo. Ta marrim shërbëtore. Shërbëtore, ta kemi të shumë në kohë, ta kemi të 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 Po ti do më duash mua? Po si vi? Po je i sigurt që do më duash O, mua? gjithë qysh është i ta fjalën. Mi Nuk e thu. të më. Mirë thuaj fjalën e fundit atëherë. Po. Që kam kama këtu jem, Jo, jo, këtu ku je. të duhet për jetë. Se e beka në majtë, nonën, babën, komshit, që do të. Zëri një herë be. Qafsha nonën, qafsha babën, ma zjetë se çunën e vogël. Ha? Ma rrafsha komshiun, të Po, duhet për gjithmonë. jo komshiu, mos mi zë komshi, mos mi zë komshi. I komshiun. O, i komshiun. Ma zë ben tjetër. Po. Të duhet për jetë, Po. qafsha nonën, babën, gjyshen, çunën e vogël, e çunën e madh. Ha, shumë E çunën që do bëj. Ke plan. Po, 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 po. Tash janë lëra që sosi sporte se kanë eshi. Të shohësh sportin e? Mirë, po... Me litarin. Po. Se leje se vete. Leje, leje se vete. Jo, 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 ma jep litarin. Se i ke frikë të këtë. Me litarin, ashtu. Ashtu, me litarin. E oqe? Ha, litarin. Pa frikë. Me ti më do ti mua, a? Po, po, e vete ti. Me ti? Po, e? Hajde, ulu tash këtu. Ah, me një të si Shiko, më do ti mua me ti, a? Po, po, prapë puna? U, po, a? Apo jo, mi, mi. Më do ti mua, a? Po, po. Mirë, mirë. Po, me pra ngrej këmbët, po, ngrej. Po, po. Me ti po iki unë atë. Iki, iki, se të rrish shtrime çiko. Po ku do ikësh ti? Po shtrime çiko. Po unë? A, po ti iki unë. Po hajde ti shtrime. Shko rregullo dhe hajde. Hajde. Erdha. Erdha me ti. Që qefi. E sheh nesër kjo. I fusi dredhë më unë. Vëlla, vëlla. Kështu e ka nga.